Ne jemi rikthyer tashmë në studion e ditarit dhe do ta kemi të ftuarin në orën 13 për një bisedë në studio. Zoti Edmond Spaho, mirëdita dhe mirëserdhët. Faleminderit që jeni sot këtu. Faleminderit kthes. Sot pasdite rinisë aktiviteti parlamentar dhe opozita është zotuar se do të rikthehet me kontribut në sallën e kuvendit. Si do të jeni sot aty? Po padyshim do të jemi në sallën e kuvendit, pasi nëse i kujtohet nga seanca e shkuar e ditës së njëjtë, ne nuk u lejuam që të flasim për ndryshimet në kabinetin qeveritar, një anomali e rëndë, thyrje e rregullores dhe e kushtetutës përjedhoi, ato të cilët nuk kishim gjendje t'i shprehim seancën e shkuar, do të përpiqemi t'i themi sot. Nuk është e mundur të ndryshosh 3/4 e kabinetit, ta diskutosh atë në të gjitha studiot televizive si kryeministër dhe mos diskutosh në kuvendin e Shqipërisë, ku është eksakt vendi për të bërë një debat të tillë. Do të spao cila do të jetë vlera e diskutimit sot me opozitës në sallën e po, kuvendit. Po ne pikërisht dëshirojmë të tregojmë edhe një herë që vendi është në një krizë thellë politike, ekonomike dhe sociale. Politike mjafton të kujtojmë çfarë po ndjen në kuvend ku opozita nuk është në gjendje që të shprehë edhe mendimet e veta, të vetme në armë cilën ka për të bërë luftë politike. Krizë ekonomike pasi pavarësisht sukseseve të rreme që pretendon qeveria, njerëzit vazhdojnë të ikin masivisht jashtë, pra nuk shohin të ardhmen këtu, dhe në krizë sociale ju shikoni të gjithë protestat që kanë shpërthyer, veçanërisht këto studentëve që po zgjat prej shumë javësh, protesta në Unazën e Re, protesta e artistëve të teatrit, por edhe shumë protesta të tjera të cilat u zhvilluan në mbylljen e fundvitit 2018 në qytete të ndryshme të vendit. Këtë atmosferë dëshirojmë ta sjellim në kuvendin e Shqipërisë dhe njëkohësisht të i bëjmë thyrje qytetarëve që ka ardhur koha për të ngritur ndaj kësaj qeverie. Eksponentë të shumë të opozitës ditët e fundit kanë folur për një stin të re protestash. A do të nisina sot në sesionin e ri parlamentar, apo kjo është një vendim i orëve të ardhshme, me që do të keni edhe një mbledhje të grupit të Partisë Demokratike? Sot do të mbledhim grupin për të diskutuar qëndrimet që do mbajmë në sallën e kuvendit, kurse në ora 6:30 pas ditës do të mbledhet kryesia e Partisë Demokratike, e cila do të marrë në shqyrtim pikërisht çështjen e protestave. Si do të zhvillohen aspektet organizative dhe shumë gjëra të tjera. Ju kujtohet që ditën e shtunë në mbledhjen e Këshillit Kombëtar, Këshilli Kombëtar autorizoi kryesinë e PD-s që të diskutojë sa më parë këtë çështje dhe të marrë vendimet përkatëse. Cili do të jetë argumenti që besoni se do t'i bindë njerëzit të bashkohen opozitës bashkuar në këtë radhë, në këto protesta të reja, të cilat vinin bashkë dhe premtonin një stin protestash deri në rrëzimin e kryeministrit? Shiko, sot të gjithë, sot ka një pakënaqësi të madhe të qytetarëve me qeverinë dhe me rezultatet që janë arritur në harkun e 6 viteve. Ndërkohë ne po përpiqemi me të gjitha forcat ta paraqesim opozitën si alternativën e vetme të mundshme të adresojë këtë çështje. Kjo po bëhet në disa aspekte. Së pari po tregojmë që Partia Demokratike si forcë politike po modernizohet. Ju e pat në zgjedhjet e fundit që u zhvilluan nga muaj shtator deri tani, PD-ja është e vetmja forcë në cilën votohet. Ka garë të ashpër madje për të ekspozuar si kapacitete dhe për të zënë vendet drejtuese. Njëjta gjë ndodhi edhe në ditën e shtunë në zgjedhjet për Këshillin Kombëtar. Gjithashtu po përpiqemi t'i tregojmë qytetarëve alternativat tona, programi që paraqitëm në zgjidhje dhe duhet të theksoj këtu të bëj një parantezë. Keni paraqitur një ta quajmë një platformë e cila ka 4 pika kryesore dhe nis me vettingun e politikanëve. Vettingu i politikanëve me synimin madhor dekriminalizimin e zgjedhjeve. Pas zgjedhjeve të lira të ndershme asnjë reformë tjetër nuk mund të kryhet. Dhe ju keni parë deri tani, megjithëse qeveria ka shumë përgjegjësira, nuk është vetëm kodi zgjedhor që duhet të rregullohet, qeveria nuk po bën asnjë përpjekje për t'i adresuar ato. Si themi, Spaho, a besoni se artikulimi i këtyre pikave në media dhe në dorëncimet tuaj do të mjaftoj për t'i bindur njerëzit? Nuk është, sepse tradativa të shumta ka pasur nga ana e opozitës, jo vetëm Partisë Demokratike. Nuk është për t'i adresuar këto çështje vetëm në media. Ne i kemi bërë thirrje të gjithë komponentëve të shoqërisë shqiptare, përfshirë shoqërinë civile, media, në akademikët. Pa diskutim, por media është një mundësi e mirë për t'i proklamuar në mënyrë që t'i ndërgjegjësojmë për problemet shumë serioze me cilat po ballafaqohet Shqipëria. Dhe mendojmë që edhe presioni qytetar është një nga rrugët për të detyruar qeverinë të ulet për të gjetur një zgjidhje politike e cila mund të ishte një qeveri tranzitore e aftë për të organizuar zgjedhjet lira e ndeshme. Nuk po themi që të jetë një qeverisje e përzier, mjafton të jetë
dikush nga Partia Socialiste, njëri me credenziale, i cili të mund të garantoj plotësimin e disa kushteve për zhvillimin e zgjedhjeve të lira e ndeshme. Duke u referuar rrethanave aktuale, a besoni se një qeveri tranzitore është një skenar real? Unë mendoj se po, ndryshe nuk ka zgjidhje, ne nuk pretendojmë që do të vim në pushtet nëpërmjet dhunës dhe rrugës. Kjo alternativë është ekskluduar njëherë mirë nga Partia Demokratike. Ne do të vim nëpërmjet zgjedhjeve, por nga krahu tjetër ne duhet garantojmë me domosdoshmë zgjedhje të lira e të ndeshme. Zgjedhje farsë si ato 2015-ës dhe 2017-ës nuk mund të lejojmë, sepse kjo do të thotë që ne si opozitë të përdoremi për interesat e Edi Ramës. Megjithatë keni folur për një aksion më agresiv në këto protesta. Çfarë duhet të nënkuptojnë qytetarët brënda, me këtë mesazh? Brenda kuadrit të një proteste demokratike, më agresiv në kuptimin dhe ne besojmë që pjesëmarrja e qytetarëve do të jetë shumë më e madhe dhe presioni edhe më i fortë ndaj qeverisë. Mjafton të shikosh protestat e studentëve, por edhe solidaritetin që kanë treguar qytetarët. Kujtoj këtu protestën që u zhvillua tek mediset e kuvendit dhe shpresoj që edhe protesta në ditët e ardhshme për shkak të ndryshimit edhe të rrethanave, protesta e studentëve për to e kanë fjalën, do të vijë duke u rritur në dimensione. Do të spaho jemi në prag të zgjedhjeve vendore, njëkohësisht në prag të një stine të re protestash që vijnë të iniciuara nga Opozita e Bashkuar. Çfarë mund të themi më shumë për relatën aktuale me Lëvizjen Socialiste për Integrim? A qëndroni në unison për gjitha vendimet dhe qëndrimet? Po përgatitemi për zgjedhjet vendore, si opozitë jemi të unifikuar, jam i bindur që do të dalim me kandidat të përbashkët, po punojmë për identifikimin e njerëzve të përshtatshëm që do të garojnë qoftë për kryetar bashkish, ashtu edhe për këshillat bashkiak. Dhe besoj që do të arrijmë rezultat mjaft të mirë. Por sikur si u thash, përpjekjet tona janë që të arrijmë të krijojmë, të imponojmë një qeveri tranzitore e cila mundësisht të zhvillojë paralelisht zgjedhjet vendore, ashtu edhe zgjedhjet e përgjithshme. Ne nuk besojmë që me Edi Ramën mund të zhvillohen zgjedhjet lira të ndeshme. Pra, zgjedhje të përbashkëta dhe spostimi datës. Mirë do të ishte sa më shumë kohë ikën, aq më e pamundur bëhet që të zhvillohen zgjedhjet vendore në datën e caktuar. Pse? Është për të zgjidhur çështja e kartave të identitetit, çështja e regjistrit të adresave, çështja e votimit dhe numërimit elektronik. Ne shtojmë se po merren masa në këtë drejtim, duke u paralajmëruar njerëzit. Ne po shohim që e vetmja përpjekje, këto nuk kanë të bëjnë me kodin zgjedhor. Masat e vetme që janë marrë është që majoranca ka paraqitur një variant të njëanshëm të sajnë të kodit zgjedhor, por për këto çështje nuk është ndërmarrë as i masë. Dhe veçanërisht ndarja e politikës nga krimi. Ju i dini interceptimet që janë bërë dhe eksponent të ndryshëm të PS-s kanë rezultuar që kanë futur duart në zgjedhjet e fundit. Do të dënohet në një nga këta që të tjerët mësojnë që nuk duhet të merren me zgjedhjet, i pat gjithashtu interceptimet për mënyrën si merret administrata publike punsohet militant. Dërko për pretendimin tuaj për votimin dhe numërimin elektronik, KQZ beson se nuk ka kohë të mjaftueshme fizike deri në qershor. Nuk ka kohë, kohën mund ta gjejmë, mund të bëhet dakord pasi numërimi dhe votimi elektronik duhet testohet edhe në funksion të zgjedhjeve të përgjithshme që zhvillohen në vitin 2021. Dhe spau pak më parë më folët edhe për zgjedhjet e brendshme në strukturat e Partisë Demokratike, të cilat u finalizuan në këtë fundjavë. Çfarë mund dhe a duhet të bëjë diçka ndryshe në këto zgjedhje? Shikoj, këto zgjedhje u zhvilluan në mënyrën më të mirë. Unë ju tregova që Partia Demokratike po modernizohet, është parti që zhvillon garë. Së dyti, ne po paraqesim në krye të funksioneve drejtuese të PD-s politikanë të cilët janë me integritet. Njerëzit ka nevojë të shikojnë figura me integritet, me këmbë në tokë, cilët mos premtojnë mrekullin si Edi Rama në vitin 2013. Dhe nëse do të shikoni gjithë ekipin drejtues të Partisë Demokratike në nivelet më të larta, janë njerëz cilët nuk ju jenë dot një cent dhe mund t'i kritikosh për lidhje me kriminal, për afera korruptive dhe shpërdorim fonde publike, për ndërhyrje në institucionet në administratën publike ose çfarë lloj fenomeni tjetër negativ. Pra, sipas jush leadership i ri ka integritet. Është pranueshëm në opinionin publik. Sigurisht. Megjithatë më folët për garë, ndërkohë që ju dhe zoti Paloka për herë të dytë u rikonfirmuat me votë besim. Pse u vendos të përdorë kjo formulë? Funksioni im themelor është kryetari i grupit parlamentar dhe un jam zgjedhur para një viti e gjysmë si kryetari i grupit parlamentar, por në statut e kemi që kryetari i grupit parlamentar duhet të jetë njëkohësisht edhe nën kryetari i partisë. Kjo është arsyeja që ne votë besohemi dhe nuk është
hera e parë, por edhe herë të tjera në këtë mënyrë është proceduar. Pra, ky është argumenti i vetëm? Po, ky është argumenti pasi, sikur si të thash, unë jam kryetar i grupit parlamentar. Për fund, zoti Spahu, për audiencën që na dëgjon dhe ndoshta do t'i bashkohet. Zoti Paloka, që është një kryetar, njëti motiv. Është kryetar i kuvendit. Edhe për rjedhoi duhet të jetë edhe në kryetar i partisë. Për audiencën që na dëgjon dhe ndoshta do t'i bashkohet nismës së opozitës për protestë. A kemi ndonjë detaj tjetër për nismën e tyre apo gjithçka pritet pas mbledhjes së sotme? Shpresoj shumë dhe jam i bindur që qytetarët do të reagojnë fort ndaj qeverisë tashmë të marr fund të falimentuar të Eli Ramës. Detajet do t'i mësoni sot në darkë pas mbledhjes kryesisë. Thotë Spahu, ju falenderoj që ishit sot këtu. Faleminderit për ftesën.